Ju lutem, do kërkojnë koment nga na juaj sa i menaxhueshëm do jetë ky vit, nëse mund të kemi edhe një parashikim me të gjitha problematikat që u parashtruan në një mënyrë apo në një tjetër. Po çunë që jam dakord me interpretimin që dhan kolegët në studio, sigurisht duke referuar viteve të kaluara ne kem patur eksperiencë jo të mirë të hidhur ku në periudhën e sezonit turistik kem patur ngjarje të rënda, sidomos në rrugën Thierrë Vlorë dhe në qytetin Sarandës ku ishte me të huaj, me italianë. Pikërisht këto dy aksidente me pasoja të rënda kanë lënë shije të hidhur tek të huaj. Por për pranaluar, do të patjetër që do të ketë një fluks të shtuar lëvizjes mjeteve, do kemi fluks të rënduar, do kemi trafik rrat të gjata, duke ballavaçuar të me infrastrukturën që kemi aktualisht në vendin tonë. Por kësaj situate duhet i parapri drejtoria e policisë rrugore me plan masash, plan e dislokimi, ku të shqipojnë segmentet saktuara, njët që kanë fluks rratë të gjata, trafik të rënduar. Pikërisht ta kuadrot e policisë rrugore duhet të presin teren me qëllim që ndihmojnë sektor të policisë rrugore në përrethet, pikërisht në rrethet ku ka sezon veror turistik, dhe duhet të marri masa konkrete, sidomos të gjejë rrugë alternative për të zbutur trafikun sa do që të jetë on për shkak të fluksit të rënduar që aktualisht sidomos në qytetin e Saranës ku fluksi është pej i rënduar. Pikërisht për këto don fenomene të cilat kanë qenë dhe vitet e kaluara, policia rrugore duhet patjetër të paraprijë me masa konkrete. Duhet kundërloj sidomos nenet, konkretisht nenin 155, 156, të bëhet fjalë për ndalimin, qëndrimin dhe pushimin e mjeteve, se kemi segmentet rrugore të cilat për një ndales qoftë për disa sekonda ose minuta, krijojnë rrallë të gjata, për shkak të kulturës dhe edukatës që kanë shumë drejtues mjetesh. Sidomos edhe nenin 159, zënia Karaxhatës, kemi nenin 160 të kodit rrugor, ku sinjalizimi mjetit ndaluar. Gjithashtu don problematikë është dhe kuvizimi i zhurmave, se kemi shumë drejtues mjetësh të cilët kanë ndryrë don marmita në katalizator, ku për shkak don të erzjes me shpejtësi edhe kështu krijojnë zhurma, krijojnë shqetësime tek banorët që jetojnë në këtë zonë. Për bashkëpunimin gjithashtu duhet të jetë edhe me pikat e kalimit kufitar. Do më edhe me grupet e interesit, pa tjetër që drejtoria policisë rrugore, do në qarkullimi rrugore, duhet do të njoj të gjithua që vyjë në vëndin tonë me artën, me rjetin rrugore, të njoj njohat e zeda, segmentet rrugore që janë problematik, interferencat dhe dekzimet e rrugve. Gjithashtu policia rrugore duhet pajisët pa tjetër me mjetet e dura logistike. Duhet kemi do në që punoj si policisë në një segment saktuar, ku tjetë që shpesia të kalohen bitë normat e lejuara, të shpesis duhet të ketë radar, duhet të ketë don drage për matje dhe pije alkoholike. Po mua më duket sikur efektivët e policisë në terren, zoti Çepini, nuk mungojnë. Të paktën si qytetar ne i shohim thuajse në çdo aks që ka trafik e gjithçka tjetër, po nuk është se zgjidhet apo jo. Po, nuk zgjidhet kjo për arsye se tani don dihet për shkakun 1000 që ndalon, për shkakun ne konkretisht në Sarandë, ku rrugët janë të ngushta, 1000 në qofë se ndalon për shumë në drejtimi do në Saran, kësa mil, a i kryon do në, a i qofë dhe 1 minutë, se 2 minuta të ndaloj, a i kryon ratë dhe gjata. Pikërisht ky segment rrugor duhet të monitorohet nga policia rrugore me mjetët motorike, me motor, jo në këmë, do në të qëndruar në mënyrë statike. Duhet pa tjetër që mjetët e policis rrugore, mjetët logistike, po them, duhet përmirësohet dhe duhet jenë në mbështetje do në të efektivat e policis rrugore. Po zoti Bakaj, keni gjithë